O Berti, unë do marrë policin. Hama bella se, marri policin, po qikomi e që dëmi ka bërë. Të dim që ti themi. Zoti mafë, që ka dash me librat e miku njerim? Berto, a njeri që nuk respekton librat, nuk meriton asë respektin tim, po farë. E di si do ndihet a i njeri edhi të një që nuk e merito ka respektin tënë, blonës farë do ndihet. Por e ka zbrazur gjithë frigoriferin, i ka ngrënë gjitha. Përveç bamjeve. Ja, ja, qa njerëzë që janë këta që nuk kanë bamjet. Bamjet kanë vlera ushqyse, kanë fibra, i kanë gjitha. A i ka jetë, ti si ha bamjet për vete, shë fretko. Na që në ka dystuar zotëria dhe në tavolin. Ka martë letë dhe liber. Qa liber që e? Monasteri Parmës. A, është liber shumë i bukur kë. E kam njësu një erë këte, po se maj merë më bërë. A e qëma dhe i pune, po ja. Nese, Bella, gjera me vlerë më duke se nuk pas ka marrë. Po të gjera me vlerë këtu më guzhinë dhe ti tani. Ja pra, zhupi zhipë se ka morë. Që kisha arru këtu dje. O Berti, qëfar do bëjmë, ha? Do presim se hajduti të bosha ti si gjithë shpinë, pas taj ta marrim policin. Bella, po policin është kolaj ta marrim ne, po qa do ti themi? Qa ti themi? Ka një jeri në shpi, ka ngrënë darkë edhe ka lexuar libër, qa ti themi? Ja, Berti, e ke gabim. Pavarësi se s'ka morë gjera me vlera, po hyrja në shpinë e tjetër për bën krimë, Bert? Po. Mund kishe marrë gjupin ti për shembull. Merr policin. Ç'a ti the? Alo. Policia e shtetit? Po, unë jam Albert Kuqezi, jam një qytetar. Dua që të denoncoj një vjedhje. Nuk është se ka marrë gjë, por jo, ka hyrë kë njeri unë në shtëpi, ka ngrënë darkë edhe ka lexuar një libër. Tjerat i ka ullë në tokë. Po pra, serioze. Po e thash, po. Po, një sekundë. Kërkon listën e plotë të gjërave që ka ngrënë. Ka ngrënë makarona. Ka ngrënë makarona. Urdo, po me salcë apo salcë? Me salcë. Me salcë. Djathin. E ka grirë vetë. Urdo? E ka grirë djathin. Djathin, po, djathin e ka grirë vetë. Gjysmën e djathit e kishte hedhur në tokë. Më falni sekond, gjysmën e djathit e ka hedhur në tokë. Se të djathë, po gjysmën e djathit. Jo, makaronat i ka ngrënë, ha? Jo, i ka përlarë makaronat. I ka përlarë makaronat. Tjetër gjë? Ka ngrënë vestës kuqur dhe salam. Alo, ka ngrënë vestës kuqur, salam. Si? Po jo, mërë zotin, nuk potallem, se potallem. Po jo, mërë, jam qytetar. Si? Alo? Qa thamë? Po morë edhe jenë telefon me utalë. Tha do të fuzim majnë amburë. E pa treja duhet a zidin vetë kënë situatë. Po si që të bëjmë ne? Presim të vija i duti për sëri? Ja, pa panik. Ate, do rri unë zgjuar, sepse duke që nuk është i rezikshëm, dhe do të kapunat maskara. Tri bashkë. Ja, unë punoj vetëm. Absolutisht jo. Gjithës i mos i thimi kalemajve, që mos bëjmë mirak, dhe do rri unë gjithë natën zgjuar, dhe nese më njësë kur të zgjoheni, a i maskara do kape. Edi, ja ku i ke biskotat, edhe kafen. E pi pastaj kafen. O, Edi, pse mos rrim bashkë, mëlla? Robert, nuk është e thënë që a i du ti të vi sot. Se mund vi nesër, mund vi pas nesër, mund vi në i ditë tjetër. Që që sot do rriju unë, do rri dhe nesër, do rri dhe pas nesër. Ti mund të rrish në i ditë tjetër, sepse nuk jeti për këto punë, Robert. A ta bëj një pyetje, Edi? Robert, a shikon që i përpëqendrojmë? E kam shumë rakë. Kështë të afëm, rakët? Kur t'vi hajduti, të lutën, pyte nga anajime. Tëse ka marrë të gjupin tënda, apo si ka përqyë? Aaaa, atë e pas këtë da me do të nëzefësh, e? Unë përpëqendrojmë ti do me nëzefë. S'kam nevoj për shaka, Bert. A ta bojë dhe pyte tjetër e ti? Ha, bojë, vazhdo. Qa ke më vla që gjithë posën e vështë? A kuptova, ta shi do t'bësh psikologu me mu? Dakord, për ja, dakord. Ha, vazhdo. Na pyt. Ka të kohë që të shikoj me nerva gjithkohës.
Oh, faleminderit, zoti Freud. E kuptova që ju e pas keni kuptuar gjithë që jam nervos. Jo, prisë, unë s'kam kuptuar asnjë gjë. Je sigur ti? Në fakt, tani që po ma thua aty, ke qenë pak nervos. Pa, pra, ha ma thash. Atë do të vazhdojnë bërë një shaka me mu, ikni pa lartë. Pas më zefni. Higëm. Nëse vjen ai, bërtit, të dëgjojnë, s'pas më rap. Nuk ka nevoj, bërë, se do bërta se i po i kapa. Ha, i ti. S'më rap, Rosini. Higëm. O, i ti. Natë në mirë, më pëjthëm, që kitë. Në mirë. Ame. Adion. Ti e di që... je vllai imi preferuar. Në me vetëmi që kemi. Që ka? Jo, thjesht... doja të dije që... ti e di që të dua shumë. Lek s'ka. Që ka? Nuk është tamam kërkes për diçka. Do me thënë, është kërkes për diçka, po... jo tamam diçka. Deri tani s'më ka dhënë asnjë informacion të kuptueshëm. Po çështja është që kam një shok që më pëlqen shumë. Ço dhumi? Kurë ky çka tara? Atë jo. Ta takoj, ta takoj. Është shumë i mirë. Po ku e njohun? Së njohun, ku e njohun? Prandaj erdha këtu Fation, që të shkojmë ta takojmë bashkë. Do ndihesha edhe unë më mirë. Muaj, je sigur që nuk do që unë të rafë? Fation! Mirë, pranoj, po a i zëri farë afer të je, kjo është sigur njerë. Do të takojmë apo jo? Okej, të e di që unë të kam si motërën ti. Unë jam motërë jote. O pra, në lërë të akimat bukuroshën të atë. E mos bëj zhurmë kur dikët. Qaj ka kap të njëri me libra të mi? Dhe me duka tonë, rikë. Kështë e fandra, kë? Kështë? Qaj? Qaj ka? Kështë? Qaj? Aqe? Si qa, ma, si qa. Po një pun pra kishe përbërë, një. Doje veta, doje. Flej gjumë, ve hajdutin shpi, bën qef. Kështë është? Kush ka ardhë? Kush? A i tipi pra që do kapje ti? Pse se kapa të tude? Jo, kapi gjumit ty. A i erdi, hëngri, iku, ti ngreme dhe tavorinë, zotris. Ska mundësi të këtë kapu gjumit, mos të kemë kuptu, nuk ka mundësi. Lëreta një rëndësi ka që Edi është mirë? Po mirë më është e i qakaj. Ska pun me tëj, vetëm e libret e mjë, ka. A në kalojnë një për të grënë një e shiko. Vetëm bamjet. Duhet bëjmë pazarë. Ma e me po se ka pasot. Ike Edi, se si e për këtë punti. Ja, Bert, ja. Ta që u po personale. Sepse i Robi ka ardhë këtu, kur isha këtu. Pas ka bulu dhe me gjupin tim. Situatën... do ta marrë vetë, do. Êshtë bom? Nuk është di si e ka punën? Nuk është korekt, ja si është puna, dhe këtu fillojnë që të gjithat këshijat. Kur nuk është korekt në një takim si këj, nuk është korekt në asë një mardhënje. Më kupton që duhet tham? Zbën, ti fusit të rafër aty. A ka mund si bën me këtë morbitin e rafjes? Do ketë një problem për dërsa nuk ka ardhur. Problem? Okej, përveç se nuk është korekt, ka ardhur, më ka parë është friksuar dhe ka ikur. Nuk është serioz, nuk bën. Ka frikë të takoj vllajin tënd. Si e kishte emrin ai? Elvise. S'mpëlqen. Se nuk më pëlqen emri Elvis. Jo, ma emrin rregull e ka ai, po s'mpëlqen Elvisi mua. Ka gjysmë orë dhe prap s'ka ardhur. Dion, me siguri do ketë një problem se as mua në telefon nuk më përgjigjet, kupton? Aha, po kjo që ka rëndë mi motra. Ky. Po. Mori. Po visi. Vërtet? Mirë, pa më rasë, i them unë. Jo, në zëmër jo, nuk ka problem, jo, po... në qa, qa... Ation,
Elvisi, në një lokal. Edhe ja kishte kthyer lejen shefin në momentin e punës. Dhe Zovi? Qera legen. A këshu janë shefat? Jo, jo, a i zemra jota, a i ishte. Ashtu është lere tani, e di unë. Tani, të lutem, e lam për nesër të lokali ku punon, aty do jetë se zbën. Ah, aty e regulojon, s'ka ku të miki. Qëfar do bësh? Pritë, se po mendoha. Më ndove? Në koma. Në kur, presi. Po tani? Pa. Do kalu planin B. Kush ishte plani A? Nuk ka plan A. Jo këtë. Tani, kjo është një situatë që kërkon ndërhyrjen e një skuadre speciale. Kemi një skuadre speciale. Ku dim ne si funksionon skuadra speciale? Ani, i gjepo, ti, të shkosh sipër, do flesh gjumë. Unë, të rri këtu, edhe të më qife. Që ke këto plane, më? Merë bërë polici. Ma polici, më. Më arrestojnë, më ata. Ka të ikë vijumë. E di unë atë punë. Për ti. Hame, qa ke, qa ke? Kam frikë për ty. Po, hikë, mos kërë frikë e mungë tu. Hikë li gjumë. Hikë. Edi, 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 hajde këtu se jam qërë. A ko kisha që s'kisha ardhur këtu? Pra edi ishe këtu më, o edi, hajde këtu. Edi që këtu do tjetë, gjithmon e fshe. Obela! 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 La donna mobile, la tutta al vento, tira l'aggetto per il pensiero. La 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 la. Marasina. Po dhe një bëndo? Të një po andar. Dukët pak si e një orë të kjo? Ja, të të fushë e edhe është. Ashtu kemi mirtu atë, hajdutë? Jo! Edi është vetë hajduti, keqë përësi. Ama që thoti? Edi ka qenë fillore, s'ka kap libër me do. Për të s'kupton situatën. Edi nuk e kupton se qëfar bën. Êshtë somnambul. Somnambul? Qa, pra ndaj të sprisaj? Qa thoti? Të gjo, tani mos i folë. Mirë? Ja, fare? Fare. Natë e mirë në gjithëve. Kurse ty nuk tërë natë e mirë. Gjubi djotë. Hej. Prapë në vënesku, ja? Tion, të lutëm se kam shumë të rëndësishëm të moment. E, ta shofëm, ta shofëm. Përshëndetje, si jeni? Visi, Fabian. Si e? Mund të dhjetë nga kishe përqafuar, apo të sërdeshë? Më fali shumë për dje, e? Sidomos ty, Fabian, se edhe nuk njemi edhe e fillova kështu si në mënyrë në gabuar. Sot është gjithë shka nga unë, e? A, ashtu, e?
Më falni se kam një porosi. Kthej më një herë te kjo. Mos e vit mendem po ha. Hami, e pe, më kërkoj falje, më ka frikë. Si të duk? Po, sa erdhi iku, qa të them? Po, shmanget, po kam për ta kapë, do t'i bëj provën e sinqeritetit. Në dhe pyetje me vete? Po, nuk janë thjesht pyetje me janë, janë psikologjia vetë. E, ta shofën, bëhë se të dali bukurojshë, janë. Ja, sa t'le porosin edhe erdhë. Avash, avash, maha. Ore, kopë të t'pyes unë, besoj t'i s'para gënjen, apo jo? Jo. I qove së t'anash, po gënjen? Jo, nuk po gënjej. Pa, ma se vetë më ne, pa, ha, kot. Doja unë thjesht të dija, që opinioni këtë ti për njerëzit që nuk janë sinqert? Opinion negativ kam, si gjithë të tjerë. Prapi qove së t'anash, ha? Që njyre ka kripa? Të bardh. Po shëgjeri? Të bardh, pëse? Jo, jo, këtu me mua, këtu me mua. Po bora? Të bardh. Qapi loba? Qumësht. Ja, ka që thjesht. Vazhdo ti, vazhdo, s'ka rolle. Po tjetër. Tani që e morën vesh që është Edi fajtori, kam për ta bërë për një lek. E pse do e bësh për një lek? Si pse? Ha, buk, natën. Ka razur librat, ka do labit. Një hau, që e bën këtë punë? Ja, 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 pra për këtë do ta bërë për një lek. Si marrë ka një halë e nuk i thot vllajt vetë. Berti, somnambulizmi është një problem i thellë psikologjik. Duhet ta pyesim kur është në gjumë. Se natë për natë do viktuaj? Sigurisht. Se se pyesim kur është zgjuar? Sepse s'ka për ta thënë. Kur është në gjumë, truri është në hipnozë. Atëherë nuk na e thotë vërtet. E, më mirë. Marrin vesh halli ka. Edhe pasaj tifuzit drutë mirë. Berti. Qa berdi, qa berdi? Ka për marak, më. Pse më pak të duke ty të kaloj vlaj natën për gjumë është në përshpi? Qa zbën? Jo, jo, zemra jote, nuk është i duri. Në fillim pa anash, pas ata pilo pa qumë është zbën. Qartë? Probën që të regonë shkallën e sinqeritetit, se kaloj. Më bidhe mua këtë probën. Pse? Pse dua? Qa në gjyre ka kripa? Të bardhë. Sheqeri? E bardhë. Bora? E bardhë. Qa pilopa? Qumë është? Por pra... Mos! As ti zbëke. Si, nuk bëj për Elvisin? Po jo, me jo, aji nuk bën fare për ty, po ti zbëke këshun përgjësimi, motra. Dhe i prap nuk po vjen këtu në me. Tregon munges respekti, qo i kënë të një. Po shumë rarë pune! Të punoj pra, po punon, të punoj, qo. Ela! O Bela! Erdi! Njësoj si ti. Ke libra të më shko. Ke libra shko. Qa problemi psikologjik mund këtë më libra të këtë? Gjithmonë ma fshetë dreqin. Konë manastirin e parës. Ku ke futur dhe ti? Po ka kopertirën e prishu, ku ta fusë? Dhe ullë me kujtes në divan. Divan? Foli qetë. Ti fëllas jetë? Po. Okej. Edi! Berti! Nuk e më normal. Apo normal. Edi, ullë në divan. Ky Fabrizio lidhet në fund me këtë Klelia Kontin? Se kam lexuar. Lidhet, lidhet. Lidhet, Edi. Shqyr, ku që lexon gjithë librin? Edi, rato, Je në shtëpinë tënde këtu. Po pres Berti se do shkojmë të luajmë futboll. S'kemi luajtur futboll. Që kur Krisa kputet. Sh,
është kthyer në kohën e fëminisë. O Edi. Kush ja grisi këpucët që i bleu babi Bertit? Ja grisa unë, po mos i thuj që. Kur, atë thash. Atë thash. Është somnambul. Pritë, pritë. O Edi. Kush i tha babit për xhamin e tavolinës që u thyr? Unë ja tregova. Berti, për një javë do shkoj të mbrëmja maturës. U kthyen kohën e gjimnazit. Shumë shpejt do vinë të tashme. Berti, nuk e di, po unë i provoa pantallonat e Bertit dhe pa dashje ja grisja. Si tu i gjë, d'akord? Mirë. Ja, shht. Po lash na më e ke mërëma maturës. Më lash o që rusja. Pre këti. Edhe ajo më la mua për një tjetër. Edi, mos u shqetëso. Ka kaluar shumë kohë tani. Jo, vetëm 2 javë kanë kaluar. A u zjenë makaronat? Do dhe makaronat. Ja edhe pak. Duhet ta kesha quar Gertë në një restorant tjetër. Sigur ta dija. Një sekundë. Po ti nuk po flisje për shoqëruesën e maturës? Jo. U flasë për Gertën. Që u lidhë me një tjetër për fajnë tim. U lidhë me Maxin. Ta ishi për drek. Të vlaji i Berti. Dhe ishte pamja më e trishtueshme që unë nga parë në njëherë. Edhe ta me ndoshe. Unë nga parë një ato telenovela meksikane. Po ti mos u mrakos. Çketi, çdo gjë do zgjidhet, ha? Vërtet? Po. Po ti je në familjen tënde këtu. Ne jemi familja jote. Sa mirë. Tani ndihem më i lehtësuar unë. Faleminderit shumë që më dhe mundësinë që të ndihem kaq rehat tani. Ne jemi gjithmonë këtu për ty, mos e harro. Faleminderit zotri. Unë nuk kam seri më këtu. Duhet e iki. Faleminderit shumë zotri. Më pafshim. Nuk do vim më si somnambul. E nxori atë që e shqetësonte. Harrova ta pyese për ato gjëra tjera. Ore, më do ke shkuar në mbrëmjen e maturës? Ti ne kemi hallin e Edit ti mbrëmjen e maturës mande. Dora. A, që do? Ja menduar. Shpreto deri nesër. Ka menduar të natën unë. Bravo, iktesh. Harroj Elvisin. Unë kam gjetur njeri unë e dur. E pse duhet ta harroj unë Elvisin, se ke gjetur disar? Ma, kam gjetur njeri unë e dur që ti duhet njohësh. Dhe do kuptosh që në këtë bot ka njerës shumë shumë veçantë. Oh, ik tani Fatjon, natën. E një sekome se nuk është se e njohë, e kam shok, është djali mrekullueshëm. Po, haq më keq akoma pra që nga si ti. Pra, no, vetëm të dalësh, do i me bashkë, qa ke, dhe do kuptosh që Elvisi nuk është i veçantë. Mirë, Fatjon, nuk do dalë mas njëri, do marë qenë. A tani, mirë. Mirë, më lërtë fletë, ashtë i hajtë. Ta që ta kuptoj mirën, ju atë personin e kapët, apo serima? Edhe kapëm, edhe sërdim. E kush ishte kë? Nuk e një ty, jo. Nuk e një fare, është në lagjë ti. Po që fa? Boj të fala Edi. O? Në falë, fa, nuk e boj mo. Që të thot? Pa. Që se bajt e ti me që paska bot fala mu, da shivje e stresurat të kishë. Lëre i ku ajo punë tani. Ti si e? Pira, li... Që ti të rishë ndihem... Ti dhe të suën, ti dhe, aq mirë sa ndi, nuk e ke idejnë, sigur, si që kisha, kisha si frutra, si, po, si frutat ronda, si barre, rondi ishte, që më rritë e këtu. Frutur unë, ha?
Kore, shiko më. Ishtë di kujti kanë hypë në kohë këto, tjetër kujtë. E di. Gjobil. Mos harro. Ne na ke gjithmonë këtu. Jemi familje jote. Por çfarë do lloj gjëje? Pa, pa, familje jote. Ku do të shkojmë? Ku keni qenë? Ktu keni qenë gjithmonë. Pse çka? Jo, jo, asgjë. Po se shkeni po flisni çuditshëm. Po e kuptoj. Jo, po pra me vërtet se keni ca ditë që sillen shumë çuditshëm. Po. Asgjë more nuk ka tani. Si s'pas ka asgjë. Po fatjo, kur thot mami nuk ka gjë, nuk ka gjë më tjetër. Ë mirë, ju e dini paçim. Ej, o xhaxh. Xhaxh. Po si më burrs më fare fare at nat. Kur? Ama erdhe, hodhe libra, thonë ngre bukë dhe pas ta ike. Po të shkime? Po që të ngell hatri për mua me ndoj gjë? Kur e fatjo? Që hatri më keni po më dhe që? Qatë qatë të duke? Kushe njësë? Po ju më të nuk e së... Po hiko, po të gjë për pas, hiko të erdhe. Po kështë e ka unë? Për ju, është fatjo? Jo, në.